Titujt kryesor të gazetës 77 News, e përditshme informative, botues Partia Lëvizja Shqipëria e Re, e hën 1 korik 2013, jetoni ëndra tuaja, Agim Kruja, jam shumë i varfër dhe jetoj me borxhe, kërkoj restaurimin e shtëpisë. Në faqen 2 në rubrikën mendimi pozitiv, ligji tërheqjes flet me ndjenjat tona. Në faqen 3 mund të lexoni, gjithçka që doni ju pret pas derës. Në faqen 4 në rubrikën drejtësi dhe solidaritet, A Hoxha të meren masa për grabitjet në linjat e shërbimit urban. Në faqen 5 në rubrikën drejtësi dhe solidaritet, Agim Kruja, jam shumë i varfër dhe jetoj me borxhe, kërkoj restaurimin e shtëpisë. Në faqen 6 në rubrikën kuriozitete, të vërteta dhe piramidës së diellit, mosha e yjeve. Në faqen 7 në rubrikën Turqia mund të lexoni, Erdogan, apel në popull për të qenë të bashkuar në sfidat e rritjes. Kryeministri i Turqisë së shpejti në Gaza. Në faqen 8 në rubrikën drejtësi dhe zhvillim, projekti TAP, Shqipëria do të përfitojë 1 miliard euro. Pagjumësia, mjekët rekomandojnë të mos tepërohet me medikamentet. Ishin këto titujt kryesor të gazetës 77 News.